Ju përshëndes të gjithëve nga Breaking në Top News, unë jam Dafina Hysa, do t'jemi në një transmitim të drejt për drejt për afro 3 orësh. Do t'ndalemi edhe sot tek zhvillimet kryesore të ditës e duke i diskutuar e analizuar me të ftuarit në studio. Sigurisht ajo që ka ndodhi një ditë më parë në kuvent, një situatë rikthyer kaosi dhe përplasjesh, e po ashtu edhe reagimi që ka ardhur nga ambasada të trupi diplomatik i akredituar në Tiranë, do t'jenë në fokus të diskutimeve që ne do të kemi me të ftuarit tanë, por do t'ndalemi edhe tek zhvillime që vijnë nga gjykata dhe prokuroria e posaçme. Kam kënaqësi në këtë pjesë të parë të emisionit të kem në studio avokaten Margarita Kola, mirë se erdhët. Faleminderit për ftesën. Po ashtu avokatin Kujtim Ibra, shumë kënaqësi të kemi në Breaking. Mirë se u gjetëm, faleminderit. Do të ndalemi në fakt tek zhvillimet që kanë të bëjnë me ishë gjyqtarin e kushtetueses Lulo, po ashtu zhvillimet e reja nga metamorfoza, por në fakt më lejoni në nisje t'ju marr një koment mbi atë që ka ndodhur një ditë më parë në kuvent. Karige, të djegura jashtë, tension dhe përplasje fizike brënda, ka pasur një moment që pjesë të karigeve të dëmtuara janë adresuar edhe kundrejt kryetares kuvendit Spiro Pali, ndërkohë që Braçe ka bërthirje se SPAK do duhet të veprojnë, duke hequr një paralele se ajo që ka ndodhi dje ishte një situatë e ngjashme me 21 janarin. Teksa sot ka pasur një reagim nga ambasadat në Shqipëri, konkretisht nga ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, e Bashkimit Evropian, e Britanisë, në një zë theksojnë se dhuna nuk ka vend në demokraci, jemi të shqetësuar dhe të keqardhur, nxisim dialogun. Zonja Kola, si pa aty këto zhvillime, por edhe reagimet që po pasojnë? Shiko, këto përdorimi i mjeteve të tilla të skajshme në për parlamentet nuk është ndonjë dukuri shqiptare, kështu që ambasadat mos çuditen kaj shumë dhe unë çudia për mua është që ambasadat në Shqipëri gjejnë kaj shumë teren të ndërhyjnë deri në punët e parlamentit të Republikës Shqipërisë. Për mua e ka kaluar pak edhe vijën e kuqe, sepse janë ambasadat fund-fundet janë shërbime diplomatike të vendeve përkatëse për të mbrojtur drejtat dhe bëjnë detyrat ndaj qytetarëve të vetë në territorin e një shteti tjetër. Kështu që në këtë kuptim, për mua kanë kaluar pak vijën e kuqe duke u marrë gjithkohës me parlamentin tonë dhe me ne. Çudi e madhe është që në ndonjë vend tjetër të botës të çohet ambasada e Republikës së Shqipërisë dhe të thojë që në parlamentin e Gjermanisë ose në parlamentin e Britanisë madhe po rrihen deputetët dhe po rrihen ose po bëjnë dhunë deputetëve. Tani në Greqi për të drejtat e shqiptarëve nuk e kemi parë të reagojnë. Unë me thënë të drejtën, vetë si qytetar i këtij vendi nuk ndihem mirë kur shikoj që ka dhunë në parlamentin e shtetit tim, për arsye sepse ai është parlament që është ndërtuar edhe me taksat e prindërve të mi etj. Të gjithë neve dhe nuk është ndonjë formë qytetarie që të kemi dhunë të tillë, por në fund-fundit ky është një vendim politik që marrin forcat politike dhe në kushtet kur nuk ndjehen se ju dëgjohet zëri, mund të kalojnë edhe në këto forma tjera. Unë vetë nuk e pranoj dhunën. Gjithsesi, në lidhje me komentin për ambasadat, unë jam e çuditur pse ambasadat markan për sipër të diskutojnë gjëra tjela cilat ndodhin edhe në parlamentet e tyre. Kjo nga njëra anë është për mua, në fakt, tregon në një farë mënyre që neve kemi treguar një paaftësi, ose në një farë mënyre ata na quajnë aq shumë të paaftë sa na ndërhyjnë deri në këto gjëra, deri në faktin që kanë shumë shqetësuar që në parlamentin ton pas ka dhun, në një kohë që unë di që shumë nga këto ambasadat që reagojnë, protestat e qytetarëve të tyre janë ekstremalisht më të dhunshme se sa protestat e qytetarëve tonë. E qartë. Kështu që në këto kushte mendoj që ambasada duhet të reagojnë edhe pak më të kujdesshme për të respektuar edhe pavarësinë e institucioneve tona. Avokat, gjatë ditës së sotme, por edhe më herët, flamurën Noka ka bërë thirrje, por edhe eksponentë të tjerë të Partisë Demokratike kanë ftuar qytetarët të drejtë mosbindjes civile duke nisur nga data 7 tetor. Teksa për ato pamje që ne na shoqërojnë në ekran, pra aktet e përplasjes, kaosit të një dite më parë, për socialistët janë të papranueshme, ka pasur një reagim edhe të ministrit Manja, ndërkohë që është bërë kërkesë për përjashtimin e 24 deputetëve të Partisë Demokratike, thuajse gjysma e grupit parlamentar. Si mendoni? Afina, unë do ta filloj te pjesa aty ku ola Margarita për çështjen e
djegjes së karrigeve para parlamentit shqiptar. Simbolika e paraqitur dje nuk është ndonjë simbolik që ne kemi qejf ta shikojmë, por simbolika ishte nga një vendimarrje politike për shkak sepse për treguar votuesve tyre që ne nuk kemi për karrige në parlament, po jemi për drejtat tuaja, siç u shpreh edhe zoti Bardhi. Pra, një lloj simbolike, por simbolik jo aq e lehtë, po simbolik pak e ashpër në kuptimin kur ne shohim flak para parlamentit. Dhe jo pa qëllim, flitet që tani oficerët e policisorit komisaratit nr. 1 në Mosgaboj kanë deleguar pranë SPAK-ut edhe për një referuar për një çështje penale, si që është ajo e shkatrimit pronës me zjarr. Ka hapësirë ligjore? Tani, rrezikojnë këto 24 deputet të procedohen penalisht? Ajo tani është në dorën e prokurorëve të SPAK-ut. Ju si e shihni? Unë them që nuk besoj që prokuroria e SPAK-ut do shkojë deri në shkatrimin e pronës me zjarr, pasi është një dëm civil i shkaktuar, i cili fare mirë, biles me sa informacione kam, shumë mirë këto karrige do t'i bahen edhe në rrogat e deputetëve, pra dëmi i civil i shkaktuar mund të shpërblehet parlamentit shqiptar, sepse në fundit ato janë lekët tona, janë taksat tona, dhe ne nuk mund djegim as parlamentin dhe as një institucion tjetër, të cilë shqiptarëve ju kushton shumë, dhe impakti që i jep zjarri para parlamentit është një impakt jo i mirë për qytetarët shqiptar dhe për ndoshta edhe për ndërkombëtarët, të cilët shohin një përplasje shumë fuqishme. Unë kam parashikuar para që momentin që zoti Saljani u ndënuar që do ketë një përplasje të forcave politike në parlament dhe më vonë edhe ndoshta edhe në rrugë, pasi opozita tashmë me liderin e saj Berisha në arrest shtëpie, me Saljanin ndënuar, me procedime për zotin Meta, me procedime për zotin Noka, janë njësër elementesh ose po themi faktorët kryesor të opozitës të cilët janë në procedime penale dhe ndoshta kjo e ka rritë më shumë temperaturën të opozita për shkak të luftës politike dhe për shkak që presupozohet që partia në pushtet i sulmon edhe në përmjet prokurorisë dhe gjykatave dhe kjo është ajo që ka krijuar një përplasje të tillë dhe është që shohim ato flak përballë. Unë mendoj që edhe mund të procedojmë penalisht, megjithëse për mua është një dëm me karakter civil. Pra, diskutojmë pra, së pari për komisionin e etikës sa do të vendosë për përjashtimin. Mendoj unë që edhe mund të ndodhë në zanafil të pyetjes tuaj, sepse me çfarë kemi parë me atë vendim për zotin Saljani, mund mos duket më e çuditshme që këtu shpesh gatrohen edhe në përditshmërinë, shpesh prokurorit ngrenë kauza të tilla me karakter penal, të çojnë akuza penale kur hapur çështjet janë edhe me karakter civil. Kështu që në këto kushte që kemi një tension kaq të madh, kemi vendime të tilla të cilat merren politikisht, po nga ana tjetër edhe diskutohen dhe komentohen politikisht, sepse ju dini që vendimi i gjykatës për mua, për politikanë të cilët janë të karrierës, unë jam juriste, unë jam avokate, por unë nuk do të pranoja, në qëfëse do të isha politikane, të diskutoja një vendimi cili është me karakter ligjor, pra ka marrë një vendim gjykata dhe dalësh ta diskutosh në terma politik. Dhe për diri sa kemi arritur në një situatë tjilë, që vendimet dyshimtazi dhe qartazi për ata që merren me ligjin nuk kanë pasur karakter ligjor, por duket që kanë qenë me karakter politik dhe merret guximi pastaj që politika ti diskutoj edhe në terma politik, pse mos të presim që mund të kemi dhe një situatë tillë që për një çështje e cila, siç tha kolegu im, është me karakter civil, dëmi është i karakterit civil, atëherë të merret edhe një të ngrihet një akuzë e karakterit penal. Ndaj plotësisht me kolegun tim që asnjëri nuk i pëlqen këto pamje, por në fund fundit këto janë mjetet në një demokraci të cilat përshkallëzohen. Në qoftë se unë nuk kam demokraci për të shprehur dhe për të protestuar me mjetet demokratike, atëherë ne e dim shumë mirë që mungesa e hapsirës demokratike për të protestuar në mënyrë demokratike, do më qoj mua në një veprim më simbolik dhe të përshkallëzuar. Më thoni si mund të veprojt, të më thonë këta diplomatët që dalin dhe po na bëjnë në deklaratat të tila, kaj të shpeshta në këtë vënd sovran, të dalin të më thonë që kur në vëndet të tyre, që presupozohet kanë më demokraci se ne, si është arritur demokracia për të ardhur në këtë demokraci? Pra ka dalë dikush dhe u ka dhuruar demokracinë popullatës së tyre, apo ka pasur përshkallëzim derisa janë vendosur institucionet, janë konsoliduar institucionet, cilat ato pasaj nga ana tjetër lejojnë hapësirë demokratike për të protestuar në mënyrë demokratike. Jo, dhe një ndërhyrje nëse lejon doja kora. Patjetër. Mungesa e lirisë dhe demokracisë në çdo vend dhe shkak për dhunë. Po pra, prandaj po them për shkallëzohen veprimet. Ose kufizon liri të drejtave të njerëzit. Si në
linë shprehjes, si në liritë ekonomike, si në liritë gjitha liritë që përmbledhen në Konventin Evropian e Drejtave të Njeriut, atë krijon një përplasje dhe rruga vetëm është revolucioni. Nuk ka flanë se termi revolucion nëse na duket si tingëllon keq, por në fakt bota ka arrit demokracinë përmes revolucioneve. Që heret, që nga Amerikën, Francën e shumë vende tjera, pra kanë bërë revolucione për demokraci. Jo revolucione siç e keq kuptojnë, revolucione tipi stalinist, por revolucione ka ngrit popullin këmbë për drejtat dhe liritë veta. Dhe në rast se opozita siç përmendët ju edhe për zotin Ndoka, që tha që me datën 7 tetor në Mosgaboj bëhet ka bër e ka përsëritur sot si thirrje zoti Ndoka, por në fakt thirrja e parë ishte nga zoti Berisha, pothuajse të gjithë eksponentët kryesorë të Partisë Demokratike i kanë ftuar qytetarët të shkojnë drejt mosbindjes civile në 7 tetor. Po, ishte kanë bërë dije se mund të bllokojnë rrugë, porte, universitete. Ideja ishte kjo, që protesta opozitës për shkak të arrestimit Salinajit ishte lënë me datën 6. Data 6 i bie diel dhe është lënë me datën 7 në orën 18 për shkak sepse ditën e hënë fillon edhe shkollat në Sardinë fillojnë studimet e larta. Pra vinë studentët në Tiranë. Dhe ndoshta është lënë edhe për këtë shkak që mos krijohet edhe një ndoshta ka është shfrytzuar edhe kjo pjesa që vinë studentët në Tiranë. Nëse për të arsyes, Luciano Boçi një ditë më parë bëri me dije se nuk ka një arsye specifike që do duhet të merremi aq shumë me datën, është një vendim i Këshillit Drejtues, kështu. Jo, ne po e lëm atë çfarë ka thënë Luciano. Ne po analizojmë ne për veten tonë këtu dhe për qytetarët. Pra, ushty një ditë me vonesë, un po tregoj shkakun, ndoshta ka qenë kjo se dita diel është ditë pushim dhe është për me datë 7. Për shkak se fillon edhe jeta studentore në Tiranë. Por zoti Noka është drejtën e tij që të bëjë thirrje si sekretar i përgjithshëm i Partisë Demokratike, qytetarëve që dalin në protest. Por un për zotin Noka dhe disa nok të tjerë aty kam shumë rezerva për shkak se sa janë këta të aftë të mbledhin opozitën dhe drejtojnë opozitën. Sa janë këta aftë të frymëzojnë njerëzit e opozitës. Sa të aftë janë këta që të bashkojnë gjithë opozitën. Ne nuk mund të shkojmë me një opozitë të fragmentizuar në këtë formë, ku nga opozita kanë dalë 5-6 partide dhe kërkojnë vota në mënyrë të pavarur, duke ditë se edhe kodi zgjedhor nuk lejon edhe koalicionet parazgjedhore. Qartë. Pra, zoti Noka, pavarësisht thirrjeve, po zoti Noka sekretari i përgjithshëm duhet që të merret me dokumentizimin e partisë, që të merret me strukturat e partisë, që t'i paraqes ose t'i thrasë në esër në shesh dhe njerëzit kanë besim tek opozita. Në qoftë se njerëzit nuk kanë besim tek opozita, atëherë sheshi dështon, kauza dështon dhe demokracia dështon në një vend ku nuk ka opozitë. Dhe kjo është ajo që presin shqiptarët. Një opozitë solide, një opozitë ku të ripërtrihet, ku të rithemelohet, me që është edhe termi i përdorur nga Partia Demokratike, flasim për një rithemelim, që rithemelim nuk ka ndodhur, pra është pothuajse kanë ndryshuar vetëm postet. Pra Saljani ishte me grupin e Basës, pastaj erdhi këtu Gazbardhi ishte kryetari i grupit parlamentar, po me Bashën erdhi po prapë kryetari i grupit parlamentar, nuk ka asnjë gjë. Këta janë djemtëri dhe unë dëshiroj që të ecin shumë karrierë. Por ne flasim që shqiptarët duan vlera dhe duan fytyra të reja dhe të besueshme që tërheqin opozitën. Dhe kjo është, dhe po ta them, nuk më tërheq po shon në aty doktorin Tritanin, Shehun. Nuk i tërheq shqiptarët me Tritan Shehu. Që të jemi të hapur, kemi të qartë për publikun. Nuk keni bërë një sondazh, të mos merreni nominalisht. Është përshtypja ime. Po, flas si qytetar, personal, po, si personal. Po, flisni në emër të shqiptarëve. Pra, jo, s'po flas në emër shqiptarëve, po ti sarojmë njerëzit, sepse në opozita don njerëz që frymzojnë. Në qoftë se ti i vë përballë prap njerëzit që kanë 30 ditë që drejtojnë, atëherë opozita nuk del shesh dhe qytetarët shtetën. Në parim tjetër çështje. Mirë, do të kalojmë në një tjetër zhvillim të ditës. Akuzohet për fshehje të pasurisë, SPAK ka kërkuar një vit burg për ish gjyqtarin e kushtetueses, dënimi i Fatos Lulos pritet të konvertohet në shërbim prove. Ndjekim shkurtimisht një material dhe kthehemi pas pak në studio. SPAK ka kërkuar një vit burg për ish gjyqtarin e kushtetueses Fatos Lulo, i cili akuzohet për refuzim për deklarim ose fshehje pasurie. Si pas SPAK, dënimi duhet të pezullohet duke u konvertuar në 2 vjetë shërbim prove. Bazuar të hetimet e prokuroris, Lulo ka një bilans negativ të ardhurave në 2 pasuri, një apartament në Tiran dhe një zyrë 172 metrë katror, e deklaruar si e dhuruar në rrugën e Durësit. Lidhur me këtë dosje, Lulo pritet që në seancën e radhës të paraqes argumentat e ti për të kundërshtuar akuzën. Gjyqtari kushtetues u shkarkua nga shkalla e pare vettingut në datë 23 mars të vitit 2018, ish gjyqtari ka deklaruar se dyqanin në rrugën e Durësit, në Tiranë, me vlerë 120.000 euro, ja ka dhuruar motra. Ky e fundit, sipas tij, ka dhuruar edhe 100.000 euro, ndërsa ka marrë hua edhe 480.000 euro të tjera. Komisionet e vettingut kanë konstatuar se motra e Fatos Lulos nuk ka pasur të ardhurat e ligjshme financiare,
për të bler dhe pas dhuruar dyqani me vler 120.000 euro. Fatos Lulo ishte i pari që ju nënshtrua procesit të vetingut dhe gjithashtu i pari që humbi vendin e punës për shkak se Komisioni Pavarur i Kualifikimit arriti në përfundimin se pasuria e tij nuk mund të justifikohej me burimet e ligjshme. Mirë ndoqëm edhe materialin. Zonja Kola, si e shihni ju procesin dhe ish gjyqtarit kushtetues? Okej. Okay. Në parim, në qoftë se ne arrim në pikën që prokuroria ngre një akuz për një njeri i cili qoftë edhe ish gjyqtar, gjyqtarin në gjykatë më të lartë, në hierarki në gjykatën kushtetuese, dhe ai nuk është në gjendje të justifikojë pasurinë dhe SPAK-u ngrej një akuzë për këtë, në fund fundit kjo është detyra e SPAK-u, dhe ngrej akuza kur ai shikon që ka prova, gjithmonë kur ka prova, se unë jam për hetime cilësore, dhe e qonë në gjukat, dhe është gjukat ajo që do vendosi. Pra, në parim kjo është shumë pozitive, sepse po ti ishte një qytetar i zakonshëm i cili nuk justifikon pasurinë e vet, atje do ta kishte vendin. E qartë, më lejoni të shtroj një pyetje. Pra, në parim, pse po them në parim? Pra, nuk ishte pse të përbënte lajm, por në këtë vendim ton të vogël përbën lajm, sepse nuk ka ndodhur ndonjëherë që ne të ngrem akuza për gjyqtar të gjykatës kushtetuese të shkojnë atje sepse nuk justifikojnë pasurinë. Po, ka ndodhur edhe me ishkreu. Dakor, pra, po them është fenomen i rrallë. Qartë, po ndërkohë. Tani, më shumë se 90% atyre që kanë rënë në veting, qoftë prokuror, janë rrëzuar. Prandaj ishte ai për një bilanc negativ të pasurisë. Unë të falenderoj jashtëzakonisht tani për vazhdimin e pyetjes, sepse unë edhe pa ma bërë ju pyetjen atje do shkoja. Po përse tani këtu ka ca pik pyetje dhe përse ky në parim ngelet vetëm lajm i mirë dhe nuk ngelet i gjithë lajm i mirë. Për arsye se ne i përkasim një sistemi që prokuroria vjet në lëvizje, edhe nëpërmjet kallëzimeve të qytetarëve, po edhe vetë nëse prokuroria bie në dieni për një vepër që prokuroria mendon që kjo mund të jetë konsumimi një vepre penale. Dhe kjo pastaj ka një drithije dhe nuk përbën totalisht lajm të mirë për arsye se nuk është vetëm ky gjyqtari dhe ai gjyqtari i mbarshëm që përmendni ju, i cili po shkon për ndjekje penale dhe po shkon edhe në gjykat për të gjykuar për fshehje pasurie, por unë mendoj që SPAK-u për çdo gjyqtar i cili është karkuar atje në vetting sepse është gjendur në një nga pikat e vetingut për arsye se nuk justifikon pasurinë dhe rrezik, për të gjithë duhet të kishte të njëjtën kriter dhe të njëjtin standard dhe të ngrinte akuzë nëse e shikonte që kishte prova dhe të shkonin të gjithë në gjykatë. Pra, selektivi, por nuk këtë e di SPAK-u, kjo pyetje është për SPAK-un, ose për ndonjë nga ato që janë, si të themun ty, ata që duhet japin informacion, sepse atje ka dhe një person i cili duhet japi informacion medias, kjo është pyetje për ata. Pse selektiviteti gjithmonë është frikësues? Pse çfarë selektiviteti? Selektiviteti thotë kështu, nuk e di ku i bie maja e lapsit. Dhe në qofë se qytetari e shikon kështu që dikush shkon atje dhe dikush nuk shkon tjetër, shumë me drejt pyetja që ngrini ju dhe çdo qytetari thjesht pse për disa kështu dhe për disa tjerë, sepse aksioma është të gjithë të barabartë për para ligjit. Pra, siç jam e gëzuar në thonjza dhe kam një ndjesi pozitive që them shumë mirë, këtë punë duhet bëjmë në fund fundit, të gjithë janë barabartë para ligjit, por pse nuk janë gjithë barabartë për para ligjit, është pjesa tjetër e diskutimit. Pra, unë personalisht nuk po merrem me emra dhe nuk kam qef asnjëherë të merrem me emra, nuk do t'i bëj këtu as radiografin gjyqtarit për cilët bëhet konkretisht, sepse për hir të vërtetës nuk është nga gjyqtarët më të përfolur. Por do kisha shumë dëshirë që të shikoja nga SPAK-u, i cili të vazhdoj investigime dhe për çdo gjyqtar dhe prokuror tjetër, i cili nuk e ka justifikuar pasurinë. Se në qoftë se Margarita Kola nuk e justifikon pasurinë e vetë, Margarita Kola me njëherë bëhet subjekt i një procedimi penal dhe shkon shumë shpejt në gjykatë. Kështu shkojnë gjithë. Kështu shkojnë gjithë dhe pasaj tjetë gjykata, arbitri i paanshëm, qoftë se gjen prova dhe prokuroria është në gjendje të provojë akuzën që ka ngritur, të gjithë të dënohen. Avokat, se nuk po trajtohen me një standard, të gjithë ish gjyqtarët, ish prokurorët që kanë pasur një rezultat, një bilanc negativ të ardhurave të tyre, mund të akuzohen për fshehje të pasurisë, deklarim të rre, varet
nga rrethanat. Ne po shohim dy gjyqtarë gjykatës kushtetuese, siç është zoti Lulo dhe Bashkim Delja, ish kryetari i gjykatës kushtetuese, të cilët po shohin derën e spakut për shkak të mos plotësimit ose mos rakordimit të anën e pasurisë. Shiko, në tre shtyllat e vetingu që kanë qenë, shtylla e parë ka qenë anë profesionale, pasërtia figurës dhe tjetër ka qenë vlerësimi i pasurisë. Po thuj se në 80-90% kanë mbetur në provim tek pjesa e vlerësimit pasurisë nga ana e organeve vetimi KPK-ja dhe KPA-ja. Atëherë, i bie që këto organe, KPK-ja në këtë rast ose KPA-ja, ta delegojnë çështjen në prokurorinë speciale, që këta të hetohen, këta gjyqtarë dhe prokurorët hetohen për pasurinë e tyre. Dhe ne po flasim për vlerat mëdha financiare, nuk ose pasuri, dhe nuk flasim për vlera, nuk justifikon një makinë 2 milion lekë vjetra. Pra kjo është banale. Ne nëse flasim për dyqane, për vila, për troje, zyra, në qendër të Tiranës, për pasuri marramendse, atëherë është detyrë funksionale e KPK-s ose KPA-s që të delegojë çështjen në SPAK dhe thotë, i thonë prokurorisë speciale, zotria, subjekt i vlerësimit, ka kriterin e pasurisë, nuk justifikon po themi 200.000 euro, nuk justifikon 500.000 euro. Dhe kjo duhet shkojë vetëm me një profesor. Edhe ka qenë një problematikë e ligjit, që kur u bë ky ligj, ky ligj duhet të kishte parashikuar edhe këtë faktin. Jo ta lindte kështu në bazën evaziv. Ad hoc evaziv që dua e çoj, dua se çoj. Jo më rjo, më një herë. Detyrim ligjor. Po të ishte detyrim ligjor një nen aty dhe të thoshte që më një herë sapo konstatohet që ky për këtë arsye nuk e kalon vetingun, atëherë çohet me një referoj materialet prokurorisë. Vetingu i tjetër i pasurisë është e prokuroria speciale. Po, aty është vetingu i rregullt, tamam i pasurisë, sepse janë subjekt të posaçëm. Po, se duke qenë për subjekt posaçëm, KPA, KPK-ja dhe KPA-ja, Komisioni i Pavarur Kolegjimit dhe Komisioni i Pavarur Apelimit nuk e ka detyrë funksionale që të bëjë hetim. Ata të përjashtojnë si subjekt në vlerësimin e tyre, por është organ, duke qenë subjekt i ligjit, të prokuroria posaçme, këta mund të nisin një shkencë posjellëse si indicie kallëzimit, po themi, për prokurorinë e posaçme. Deri tani, as KPK-ja, as KPA-ja nuk kanë deleguar qoftë edhe një person, një subjekt që kanë riversuar në prokurorinë e posaçme. Të gjitha kanë qenë me indicie të prokurorisë ose me kallëzimet nga ana e qytetarëve. Por e drejta është që këto dyja duhet ta kenë. Për mendimin tim duhet ta kishte KPK-ja, Komisioni i Pavarur Kualifikimit, që në momentin që subjekti nuk plotëson vlerën e pasurisë, direkt i kalonte me gjithë dosjen që çka, ta kalonte tek SPAK-u. Më erdhi një mesazh në telefonin tim, po, sepse ka lidhje pak me pyetjen e mbashme që bën i nderuar koleg që thatë që ai është një shkatrim me karakter civil. Është dërguar një kallëzim në SPAK për shkatrim të pronës me zjarr për deputetin nga Zmend Bardhi. Pra vetëm për Bardhin? Deri tani të dhënat janë vetëm për Bardhin. Ta shpjegoj unë. Mua më ka ardhur një mesazh i tillë që është për Bardhin. Paktën për zotin Bardhi është depozituar një kallëzim. Kallëzimi penal është depozituar në SPAK për Gazmend Bardhin, për Flamur Nokën dhe për Bledjer Nalbatin. Dhe është janë kallëzuar për shkatrim të pronës me zjarr. Parashikuan emri 151, i cili është gjobë në 5 vjet burg, i cili është referuar pranë prokurorisë posaçme. Janë 3 persona. Gazmend Bardhi dhe Flamur Noka, mos josha e gabuar. Ndërkohë për gjuajtjen e sendeve edhe në drejtim të zonjës Spiropali. A tani këtu duhet ndalem pak. Shiko. Po që ju rikthyem se në fakt duhet kaloj tek jo, deri tani është depozituar, të dhënat janë që është depozituar për shkatrim të pronës speciale. Nuk e dim. E qartë. Zoti Bardhi do referohet edhe për çështjen e ndoshta se Spiropali. Pse? Dhe për mendimin tim, veprimi i zotit Bardhi është totalisht kundërshtim edhe me ligjin, edhe me moralin e parlamentit, edhe si deputet dhe si gjitha. Nuk mund të marrësh deputetin një këmb karrige dhe gjuhë një zonjë në parlament. Është jashtë çdo lloj etike parlamentare ku të duash kape. Pra zoti Bardhi për mua dje ka bërë një veprim shumë të gabueshëm politikisht, moralisht, domethënë jashtë çdo etike të një njeriu zakonshëm, jo aq më shumë edhe si deputet që është zoti Bardhi dhe aq më tepër që është kryetari i grupit parlamentar. Pra veprime të tilla cenojnë rënd zhvillueshmërinë ose sigurinë në parlamentin shqiptar. Jemi ngopur ne me rastet deri në vrasjen në parlament, pra të cilat kanë krijuar trazira deri në vllavrasje në Shqipëri dhe trazira të tilla nuk mund ndodhin në të rastit dieshëm të zotit Bardhi. Për mua është një rast ekselent i pa precedent. Mirë, në këto minuta të fundit dua të kaloj tek një tjetër çështje që ka tërhequr vëmendje gjatë muajve të fundit. Ka kaluar në fakt më se një vit që nga Metamorfoza 1 gjatë ditës së sotme është shtyr procesi, në fakt i sekuestruan pasuritë i shkreut operacionale, se ky i fundit ka kërkuar
t'i posedojë sërish, ndërkohë që bëhet me dije se kanë kërkuar gjykim të shkurtuar, ish prokurori Lita, po ashtu ish drejtori operacionales Bistri, por gjatë ditës së sotme në seancën me dyert të mbyllura ka pasur shumë debate dhe diskutime për mënyrën se si janë siguruar këto akte nga Sky dhe EncroChat, nga autoritetet franceze. Mësohet se në seancën me dyert të mbyllura ishte i pranishëm edhe kreu i SPAK Altin Dumani e ky fundit, por edhe prokurorët të tjerë të posaçëm kanë shpjeguar edhe mënyrën se si janë marrë këto akte. Ndërkohë dua të sjell në vëmendje që një çështje e tillë ka mbritur deri në gjykatën kushtetuese, pikërisht nga avokatët mbrojtës të përndehurve të Metamorfoza 1, të cilët kërkojnë që ato të mos kenë vlefshmëri në proces, por të shërbejnë vetëm si indicie. Zonja Kola, çfarë do të ndodhë deri tani si po trajtohen nga drejtësia shqiptare? Shiko, ka një parim dhe në fakt përgjimet gjithmonë janë konsideruar si mjet drejt shkuarjes së provës. Pra, në qoftë se janë indicie që do të thotë, nëse unë të gjej disa mesazhe, të cilat për mua më bëjnë të dyshojnë që ju mund të kryeni një vepër penale, ato shërbejnë pastaj për hetime të thelluara, derisa të shkohet në zbulimin e provës, që është provë në vetvete, është ajo provë e cila ka fuqi të tillë për të provuar për të çdo dyshimi të arsyeshëm që ti e ke kryer këtë. Pra, o e ke kryer ose ke kryer. Dhe këtë do kem parasysh, unë nuk e kam parë dosjen që ka shkuar në gjukatë kushtetuse dhe çfarë ka ngërkuar në gjukatë kushtetuse, po me atë që thatë ju, do me thënë ata kundërshtojnë nëse këto lloj provash, përgjimet në vetvete, a janë prova apo janë indicje. Mirë po, drejtësia shqiptare është në një pikë të tillë që në mas të madhe dhe gjithmonë, përgjimet i kanë shërbyer si prova. Qytetarët e thjesht janë dënuar vetëm me përgjime. A mund të cilësojmë përgjime? Pra, skripte nga Sky dhe EncroChat? Unë pikërisht këtë po them. Pra, baza dhe parimi i përgjithshëm është që përgjimet në vetvete janë mjet për të siguruar provën, janë indicie tregues që pasaj ty të bëjnë të shkosh edhe të gjesh prova se thuash Margarita me këto mesazhe po më bën të dyshoj që do kryej një vepër të caktuar penale, e kështu që unë do hetoj për Margaritën dhe në kushte ideale duhen më shumë se dy prova në një proces penal të pa diskutueshme që të bëjnë që ti të thuash vetes tënde që orë nuk ka shans tjetër në këtë tokë përveç se këtyre dy provave që provojnë që Margarita e ka kryer këtë vepër penale. Pra po e zbres diskutimin në tokë. Dhe në përfundim tani në rastin e këtyre zotrinjve, po, në rastin e këtyre zotrinjve, të cilët e kanë çuar këtë diskutim në çështje në gjykatën kushtetuese. Unë mendoj që përderisa ne deri tani kemi vendosur një precedent të tillë në të gjitha gjykimet, që i kemi dënuar pothuajse qytetarët në Republikën e Shqipërisë, pothuajse me përgjime në shumicën e rasteve, dhe këtë po e themi në avokatët që ndjekin procese gjyqësore, unë mendoj personalisht që gjykata duhet ta thyej këtë gjë. Pra gjykata duhet të japë një vendim që të thojë që jo për rastin konkret, ky vendimi do t'i shërbente çdo lloj gjykimi penal. Pra keni kujdes me përgjimin, do gjeni dhe dy prova të tjera, të cilat të tregojnë që bashkë me përgjimet të provojnë që ti e ke kryer veprën penale. Unë mendoj që për shkak të praktikës që është vendosur e tillë, që për mua është e gabuar, gjithmonë duhet të ketë prova. E them gjithmonë, ta ngrej prokuroria akuzën se e ka për detyrë, por vetëm në rastet kur prokuroria e provon dhe ka prova, sepse parimi është i tillë e dashur. Duhet gjesh prova për faqëmëri dhe për pafaqëmëri, po të flasim me doktrinë juridike. Shumë këto akte për një masë sigurie arrest në burg? Këtë do ta çmoj gjykata. Po diskutoni për gjykimin në themel, jo shqyrtohet në tërësi. Jo, këtë do ta çmoj gjykata, sepse unë nuk e di se çfarë provash të tjera ka prokuroria. Por në qoftë se prokuroria ka vetëm këto përgjime, unë mendoj që prokuroria në qoftë se do të ngrejë nivelin e vet hetimit, dhe të shkojmë këtu ku them unë, dhe doktrina juridike, prokuroria duhet gjejë dhe prova të tjera. Në rastin konkret nuk e di çfarë është dosja, do presim të shprehet gjykata kushtetuese. Por unë mendoj që gjykata kushtetuese do shprehet në favor të tyre.
për arsye se ne kemi vendosur tashmë një standard shumë të ulët, edhe shumë e vështirë që po të thoj gjykata kushtetuese diçka tjetër, po gjithë të tjerët që janë dënuar. Çfarë ndodh? Mendoj unë, kjo është avokat, si do të procedohet? Kjo është mendimi im. Materialet e siguruara nga Sky dhe Enkroçat. Jo, kërkesa në gjykatë kushtetuese ka vajtur më shumë është një drejtuar gjykatës avokatët për shkak të mënyra se si janë marrë provat ose si janë. Kjo është tjetër. Edhe sot objekt, kjo është tjetër. Pra, kjo është tjetër mënyra se si janë marrë. Po pra, atë kërkojnë ata gjykatë kushtetuese. Mënyra marrjes provës dhe këto prova janë të vlefshme në një proces penal apo jo. A do të cilësojmë përgjime, a janë në bazë të ligjit shqiptar apo jo? Pra, në thelb do të jenë prova apo indicie? Aty do të dalë. Tani, siç e tha edhe Margarita, në Shqipëri është bërë nami me abuzimet me përgjimet. Janë dënuar njerëz vetëm nëpërmjet përgjimeve. E qartë, për të mos rënë në përsëritje, çfarë do të ndodhë sipas jush më tej? Unë them që gjykata kushtetuese do të bëjë një vlerësim real dhe besoj që do të arrëzoj në këtë rast. Pavarësisht se ku i dhem kjo, nuk është e rëndësishme, gjykata kushtetuese duhet vendosë një standard një herë mirë që gjykatat me të ulta mos bëjnë abuzime ose prokurit e rrethëve ose qoftë edhe posaçme mos bëjnë abuzime me ligjin për shkak të përgjimeve. Përgjimi është një mënyrë e cila të çon te prova. Në qovë se ti në mandë përgjimit nuk e ke marë proven, bëhet nul gjithë shka. Atëherë, nemi para rastit që tashmë ishte dashur me kohë që gjykata kushtetuese ishte vënë lëvizje për çështjet e përgjimeve, po më që erdhi momenti, tashmë gjykata kushtetuese e ka në dorë që të bëjë një vendim që një herë e mirë qytetarët shqiptar të jenë të barabart para ligjit dhe jo prokurorët dhe gjyqtarët të vendosin sipas çefit tyre dhe të dënojnë sipas çefit tyre njerëz të cilët janë të pamrojtur për shkak të përgjimeve që ndodhin në çdo moment. Sepse në qovë se janë përdorë edhe për shaka të ndryshme përgjime, me fjalë telefonatat, janë përdorë si prova për nga prokurori në çështje penale. Dhe kjo është skandal. Unë besoj që mënyra se si janë marrë nga shteti gjerman ose shteti francez, kjo është marrë nëpërmjet ndihmës juridike. Pra, në prokuria posaçme ka kërkuar ndihmë juridike te Ministria e Drejtësisë, Ministria e Drejtësisë ka kërkuar ndihmë juridike. Mendoj që këtë pjesën gjykata s'do ta rrëzoj sepse mendoj që proceduralisht provat mund të jenë marrë mirë, siç thotë edhe prokuroria kështu thotë që janë marrë në bazuar në ligj, po dhe siç thotë kolegu kështu do janë marrë duke bashkëpunuar me Ministrinë e Drejtësisë. Por e rëndësishme është pjesa që ajo që do të ndikojë te qytetarët, kolegë, është pjesa që ore këto përgjime kështu do vazhdojmë ne ti përdorim si prova apo do t'i kemi vetëm indicie. Do të rritim standard, pra rruga ligjore është përmes letër porosive, ka sqaruar. Këto gjykata do vendosin në rregull proceduralisht. Në rregull. Pjesa është çfarë lloji peshe do kenë në përgjushmëri përgjimet. Kjo është të mrakilit. Sepse mendoj që këta nuk do kenë gabuar në mënyrën e marjes provës. Jo, kjo ngelet për të parë. Edhe unë them që... A ishë një aspekt procedurial. Edhe aspekt procedural. Po, largë kësaj aspekt procedural, unë them, brenda prokuria posaçme, në këtë rast, sa prova ka? Sa prova për të këto përgjime? Po. Ajo është, dhe në përmjet tyre përgjime, qëfar prova është ka realizuar, ka arritur prokuria që të mbledhë? Dhe kjo është pikpyetja madhe që do zgjidhë gjykata kushtetuese, shumë shpejt besoj brenda këtij muaji. Dhe që do të jap një ndikim të madh, duke qenë se SPAK ka në duar disa dosje të rëndësishme, të mbështetura kryesisht tek përgjimet, tek skriptet e Sky dhe Enkroçat. Nëse i etiketojmë përgjime, i quajmë automatikisht provë. Po ky vendim i gjykatës kushtetuese do jetë i rëndësishëm sepse thash, sido të jetë ajo është gjykata kushtetuese, është gjykata më e lartë. Pra ne themi gjykata e lartë, po kushtetuesja është kushtetuesja. Edhe në hierarki dhe është shumë i rëndësishëm sepse thash do vendosë një standard. Kjo është e rëndësishme që këtë jetutje gjykatat do jenë të kujdesshme kur do shikojnë që në një dosje do ketë vetëm përgjime. Si do ta trajtojmë përgjimin pastaj? Dhe bazuar në këtë do të varet vendimi i fajësisë dhe i pafajësisë pastaj. Prandaj shumë e rëndësishme vendimi që do japi. Unë mendoj, ndryshe nga kolegu, që nuk do ta japi, do ta konsideroj në këtë rast për shkak se kështu është bërë tani si praktik. Por e mira idealja do ishte dhe unë shpresoj të ndodhi ashtu që të vendosi këtë standardin gjykata kushtetuese. Shumë kënaqësi të kishim në Breaking. Faleminderit dhe juve. Faleminderit. Do të shkojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare, kthehemi pas pak me të tjera zhvillime.